Kosova shkroi histori në sportin ndërkombëtar edhe një herë. Këtë vit, Kosova do të debutojë në lojrat paralimpike që krahas atyre olimpike mbahen në Paris. Ndonse, Komiteti Paralimpik i Kosovës në ombrellën e tij ka 10 federata dhe 52 klube, vendin në Paris e përfaqëson vetëm një sportist, atleti nga Malisheva, Grevist Bytyqi. Kryetarja e Komitetit Paralimpik, Njom Zaemini, këtë arritje cilësoi si triumf. Sot ndodhemi para një momenti historik që ka realizuar ëndrën tonë të kahmatshme. Rrugtimi deri këtu ka qenë plot sfida, por fal partnerve që e thashë edhe në fillim, kjo po bëhet e mundur, një ëndër që po realizohet. Ambasadori i shtetit Nikoqir të lojrave olimpike dhe paralimpike tha se Franca do të mbështesë të gjitha komunitetet në Kosovë. Viti 2024 është shumë i veçantë për Francën, por edhe për Kosovën. Organizimi i këtyre lojrave në shtetin ton është ngjarje e jashtëzakonshme që paraqesin simbol të lirisë e vllazërisë. Organizimi i lojrave në Francë është mundësi e shkëlqyeshme për ne që të ndajmë përvojën tonë me Kosovën, e cila do të organizojë lojrat mesdhetare Prishtina 2030. Shpresoj se delegacioni i Kosovës do të marrë kujtimet më të mira nga Franca. Në lojrat paralimpike 2024, pritet që të marrin pjesë mbi 160 shtete me më shumë se 4000 parasportist, të cilët do të garojnë në 22 disiplina.